Kjo është ideja. Mbi 90% e regjistrave pronësorë të kadastrës së qarkut Tiranë janë të dëmtuar. Konstatimi ishte në raportin që bëri publik vet drejtori i përgjithshëm i kadastrës Artan Lame, i cili veçoi se dëmtimet kanë ndodhur në vite. Nga 2.342 regjistra pronash, vetëm rreth 250 rezultojnë pa dëmtime. Të tjerët, pra rreth 2.100 regjistra pronash në Tiranë, rezultojnë të dëmtuar me grisje faqesh, me heqje faqesh, me ndrime faqesh e tjera. Kështu, më e detajuar, 515 faqe mungojnë tërsisht. Pra, janë ngrisur nga regjistrat dhe as kanë marrë mundimin që t'i zvendësojnë. Problematikat të tjera janë dhe ndryshimi si dhe dublimi i faqeve, të cilat rezultojnë me të dhëna të ndryshme. Janë me qindra faqe të dyshuara si të zvendësuara. Pra, është hequr një faqe dhe është vendosur një faqe tjetër në regjistër. Them të dyshuara, sepse është e dukshme që faqja ndryshon, se të ndryshon faqja, ndryshon ngjyra e faqes, apo ndryshon formati i faqes, u gjetën 914 faqe të dubluara. Pra, njëta pasuri, njëta pron, ekziston në dy faqe. Teksa cilësoj si fajtor ministra dhe ish ministra, drejtues dhe ish drejtues, si parandalim të kësaj problematike, Lame sheh digitalizimin dhe skanimin e regjistrave pronësorë.